Ashtu si edhe ishte parapo anagjend, zëvendës kryeministri i Kosovës, Ramiz Kelmendi, gjatë vizitës së sotme në Gjilan, u takua edhe me përfaqësues nga biznese në komunën e Gjilanit. Gjatë takimit me afarist, fillimisht zëvendës kryeministri Kelmendi prezantoi mundësi që qeveria e Kosovës ofron për bizneset e reja, për kushtimin e saj në zhvillimin ekonomik, duke përfshirë edhe sektorin e bujqësisë, gjërsa përmendi edhe lehtësira që po përgatit qeveria për kërkesat dhe nevojat e prodhuesve. Në fjalën e tij para të pranishmëve, zëvendës kryeministri Ramiz Kelmendi theksoi se qeveria do të punojë në heqjen e aksizës për prodhimin e duhanit, ndërsa me kthimin e pronave në emër të shtetit të Kosovës, tashmë komunat dhe institucionet mund të kërkojnë hapësira të nevojshme për ndërtime të reja apo çfarëdo shfrytëzimi tjetër. Sipas zëvendës kryeministrit Kelmendi, Kosova ka në dispozicion 6.000 hektar tokë me pyje e male dhe mund të jepen në shfrytëzim për industrinë e drurit, atë malore për bujqësi e pylltari. Qeveria Republikës Kosovës e ka studiuar dhe një çështje që ne i kemi diku rreth 600.000 hektar tokë, pyje, male dhe hapësira të ndryshme që munden më dhonë në shfrytëzim për afat 99 vjetë, për të gjitha ato industrit që e përdorin drunin ose çdo gjë që ka ju nevojit, pra ndërtimin e hapsirave të prodhimit të peletit, prodhimit të drurit, prodhimit të fermave të shtazve, shpezve të ndryshme, e më radhë, ndërsa dhe kultivimit të prodhimeve bujqësore dhe malore, dhe këtu përmendojmë që me ndryshu për ligjit, në mënyrë që sa është sot më dhonë në 5 vjetë, të kaloj kjo në 99 vjetë. Pra po mendojmë që gjithë cilin segment të jetës tonë ta privatizojmë. Praktikisht për arsye se ne për parë në të kaluam ka qenë sektor shoqëror dhe një pjesë e madhe kombinatëve të drurit i kanë përdorë këto pyje. Gjatë debatit kishte edhe pyetje nga ana e afaristëve për të cilat zëvendës kryeministri Kelmendi tha se qeveria e Kosovës është e përkushtuar që t'i përmbush kërkesat e arsyeshme të prodhuesve. Në pyetjen rreth ndihmesave për prodhuesit e lëngjeve, zëvendës kryeministri Kelmendi tha se është në plan të bëhet heqja e doganës së sheqerit, si një nga komponentat kryesor në prodhimin e lëngjeve. Nga afaristët u potencuan pengesat me të cilat ballafaqohen prodhuesit, me theks të veçantë shpenzimet dhe pagesat e larta në energji elektrike. Në këtë drejtim, zëvendës kryeministri Ramiz Kelmendi tha se është paraparë themelimi i një organi hetues i cili do të raportoj mbi blerjen dhe çmimin e energjisë, që pastaj ky organ do të garantoj cilësi dhe shfrytëzim të njëtrajtshëm. Ndërkaq, Shkëlzen Bashota nga industria e duhanit kërkoi që të ipen më tepër subvencione për prodhimin e duhanit, si dhe të hiqet akciza për produktin final. Ndërsa kryetari i Gjilanit, Lutfi Aziri, tha se komuna e Gjilanit ka bërë hapin e parë për ndërtimin e kampusit universitar, duke ndarë hapsirën për ndërtimin e ti. Ndërkaq, përveç duhanit, mendohet të investohet edhe në farën e bimës së lule djelit. Ne kemi bërë hapin e parë, është vendosja për ndarën e 7.2 hektarëve tokë, se bëtë planet regulativ për kampusin. Hapi dytë është këj material të dërzot qeverisë për vendim. Qeveria duhet vendos në të abartë tokën në emën të komunës për destinim Universitetit Kadri Zeka. Dhe paret, mjetët bugjetore janë dame në universitet, ata i kanë paret për studim edhe për fillimin e ndërtimit planit për ndërtimati. Më njëra, që besojmë shumë shpejt, qeveria në një nga bjetët e radhës do të arbonë vendimarjen dhe universiteti është i lirë me fillu procedurat për ndërtimin e kampusit në vërë. Lecimin të pakën e dytë fiskale përveç amnestis e qela ka ndohë, zave të firë njësë në nënvizaj, dhe përpunojnë shumë që me e stimulu dhe me e zhvillu edhe në bim të Iran, nësot e përmena eksplicit që është në bimë e selule djelit për nevoja në tarmë që krahas dohonit mund tjetë një nga bimë që mund dika në zhvillimin e bujqësis edhe të industrisë drunit, në mënyrë që qeveria jo vetëm e kryu lecime, me kryu mundësi që këto industri në Gjilan, gradosh industri në Gjilan, të leta, mosh fillu. Kryetari Haziri më tej tha se OSHP-ja është bërë pengesë serioze për realizimin e investimeve në procedurat e saj të stërgjatura dhe ka kërkuar nga qeveria që ta zgjidhë këtë problem. Pas këti takimi, zëvendës kryeministri Kosovës Ramiz Kelmendi ka vizituar edhe Universitetin Publik të Gjilanit Kadri Zeka.